8 viteve kryetar, e ke pas edhe pushtetin nalt në qeveri. Pra partia juaj ka qeverisë edhe me vendin. Dhe pas 8 viteve më ju thonë qytetarëve që nuk është kompetenca imja, është shumë lehtë. Po ma e lehtë kish me qenë me i hap puse në për fshatra, në për lagje, dhe me lobu mas pari prej kryetarit qeverisë që e keni pas ju, se hotin e Haradinajt i përmendet, po t'juj nuk e përmendet fare. Pra qytetarët do të me di që për 8 vite sa keni qenë pushtet, dhe 2 ma herë 10 vite prapë në fund nuk ka ujtë pishëm. Dhe sot prapë del dhe ju thu që prioriteti jam ka me qenë furnizimi 24 orë me ujtë pishëm. Pra veç tregona pse për çto 8 vite nuk e bane, dhe tregona qysh niveli qendror nuk ta ndihmoj mi u pru Ferizajlive ujtë pishëm 24 orë për mandatin e ju. Urdhëro kryetar, replik po. Mi nderuar, kushtoj më me besoj, spari ne si kandidat duhet ta kuptojmë apo duhet kemi një qartësi të sakt të asaj çka është kompetencë. Ne e folëm cila është kompetencë lokale dhe çfarë mund të bëjë një kryetar komune, cili do të qoftë dhe në cilën do komunë që të zgjidhë problemin një herë për gjithmonë të ujit të pishëm. Ju thatë që keni përcjell debatet shumëta me kryetar dhe kandidat për kryetar të shumë komunave. Po i kam realizuar. Dhe thatë që secili nga ata kryetar e kanë ngritur çështjen e ujit të pishëm. Po. Pra, të gjithë adresojnë. Jo vetëm nga kryetar, edhe nga kandidat. Edhe nga kandidat. Dhe të gjithë një zëri e thonë se qeveria dhe nuk e ndajnë këtë me parti politike, sepse qeveria e merr besimin nga qytetarët dhe duhet punoj për qytetarët. Po dhe nëse ndahet partiakisht, Zoti Azemi nuk ka të drejtë sepse ka kohë që nuk udhëhiqen qeverit nga Partia Demokratike. Por kjo çështje nuk është çështje e partive politike, është çështje e qeverisë, e cila do duhet të kishte një strategji të qartë për ujërat në Republikën e Kosovës, sepse duhet të ndërtohen ujëmbledhës dhe diga kudo në Republikën e Kosovës, dhe ne po flasim për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me ujin e pishëm, dhe me vjen një që më në fund ka investime dhe përfundime të fizibilitetit edhe në qytete tjera, por në komunën e Ferizajt. Unë përmenda që janë investuar nga 10 milion euro nga komuna e Ferizajt, sa unë jam kryetar komune në mandatin e fundit. Dhe çfarë mund të bëjmë më shumë kryetari komunës se sa kaq? Ne kemi ndërtuar një fabrikë të ujit në Terrinëv të Magjerëve që ka vlerën prej 5.125.000 euro. Projektin për ujësjelljen në Sojev Dardani Zllatar 2.2 milion euro. Projektin për ujësjelljen në Grejme 700.000 euro. Ujësjelljen në fshatin Surqin 250.000 euro. Ujësjelljen në Raka dhe Manastirës 400.000 euro. Projekti ujësjelljen në Redime Balaj 300.000 euro. Hapja Pusëm Kosin dhe Vermjak 380.000 euro. Ujësjelljen e lagjet të ndryshme të qytetit 300.000 euro. Po, gjitha këto kanë qenë të pamjaftueshme për zgjidhjen e çështjes së ujit. Ujë s'ka. Ferizaj nuk ka ujë. Ne i kemi bërë ka mungesë të ujit. Dhe e tham, ne vazhdueshëm. Gjitha këto kanë qenë të pamjaftueshme për ta zgjidhur. Se janë të mjaftueshme sepse ka përcen nivelin e financimit, zoti kushtojmë, ka përcen nivelin e financimit komunal. Ju i dëgjuat edhe kandidatët këtu që jemi bashkë. Po e mendon që duhet investuar 70 milion e ndoshta edhe 100 milion në projekte që e ka përcejnë kompetencën dhe mundësinë financiare të komunës, të cilës do komunë, këtë rast të komunës së Ferizajt. Pra ne 10 milion euro përkundër kufizimeve, shtrëngimeve. Ajo ka blokuar qeveria, se ka patur shumë kryetarë që kanë thënë që qeveria ka shkaktuar blokadë në një forme. Po çka keni thënë për çështjen e ujit? Jo në komuna të tjera është diskutuar. Ne kemi bashkëpunuar, kam pasur takim vazhdueshëm. Pra nuk thoni që ka patur blokadë. Zotin Sergej Maslichenko, po çështje të ujit, sepse është projekt, si thamë, gjitha projektet që janë të rëndësisë nacionale janë duke u studiuar dhe është duke u punuar dhe bashkëpunuar me Bergshin.